مگر کونی چیشی یو افال من هر شتپین لیبرت فیالت مبی تا سیلت وایتا ثینین چه این زورا کهوز مرینی تو آیتیان پر لوتی لوتین سمون تفال Në gjithë gjërat e bukura të vajzave, lotin kam lakmuar ta kemtimin. Unë lotin s'mund ta fal. Edhe nëse qava te për rall në jetë, me lotin shkuan gjëra që s'kthehen më kur. Në pasurin dhe gjenezën prej buri e njeriu, gjën më të rall Lotin e kam. Jeni ju dhe gjërat e papërsëritshme në të, miq. Atë s'mund ta fal. Hasta shes. Kur se si.